Në turin e tij para elektoral, ministri i punëve publike Sokoj Lopdashi u takua me banorët e komunave të Lushnjës. I konceptuar si një bashkëbisedim me elektoratin, gjatë fjalës së tij ministri Lopdashi u ndal në disa nga arritjet e reformat e kësaj majorance. E kemi mbajtur premtimin edhe nga mësuesit, dhe këtë premtim nuk i dëgjuat nga goja ime. Shifrat për pensionet i dëgjuat nga i xhaxhi atje. Shifrat për mësuesit i dëgjuat nga ajo zonja atje. Pra nuk jemi ne që thjesht po themi, por po tregojmë çdo ditë me fakte që ne kemi realizuar ato që kemi premtuar. Duke folur mbi reformat kreu i punëve publike, transportit dhe telekomunikacioneve, shtoi se të gjitha këto investime dalin nga lufta kundër korrupsionit, e cila tashmë sa vjen e minimizohet më shumë.